Drejtuesi politik I Partisë Demokratike në qarkun e Elbasanit, Gazmend Bardhi, gjatë një deklarate për para gazetareve, u shpreh se ai nuk ka frikë për balljen me Tauland Ballën, që sipas tij është modeli I politikanit që gënjen dhe bën vazhdimisht të njëjtat premtime. Gazmend Bardhi tha se Elbasani është një nga qarqet më të varfër dhe ku numri I personave që kanë zgjedhur të largohen ka qenë shumë I madh. Ne jemi të rësisht të angazhuar që të krijojmë të gjitha kushtet për të garantuar zgjedhje të lira në Elbasan dhe në të gjithë Shqipërinë. Personalisht u kam garantuar qytetarëve të Elbasanit që të votojnë të lirë. Nuk ka asnjë kundërshtar politik që ka 8 apo 16 vite që mund të na trem pasi përsërit çdo 4 vjet të njëjtat gënjeshtra. Secili prej banorëve të këtij qarku do të votojë për ndryshimin. Unë nuk jam partizani numrit dhe I shifrave. Atë do ta përcaktoj vullneti qytetarëve të Elbasanit. Dhe si drejtues politik I përgjigjem me korrektësi çdo ankesë të tyre. Gazmend Bardhi denoncoi dhe përfshirjen e drejtuesve të institucioneve në fushatat elektorale dhe sipas tij ka të dhëna se përkërcënohen punonjësit. Po mbledhim të dhëna konkrete për përfshirjen e drejtuesve të institucioneve në fushata elektorale, po mbledhim të dhëna për kërcënimin nga drejtues të institucioneve shtetërore për punonjësit e policisë dhe drejtësisë. Drejtori I policisë së qarkut dhe çdo drejtues I policisë vendore është nën monitorimin e Partisë Demokratike. Do të duhet të zbatoj ligjin, nuk duhet I shërbej krimit të organizuar. Çdo punonjës I policisë duhet të zbatoj ligjet e shtetit, u shpreh Bardhi nga Elbasani. Unë jam tërsisht I angazhuar dhe kur them unë, flas për Partinë Demokratike të Shqipërisë, që të krijojmë të gjitha kushtet e nevojshme për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme në qarkun e Elbasanit, ashtu siç edhe në gjithë Shqipërinë. Personalisht jam angazhuar gjatë gjithë kësaj periudhe që jam në qarkun e Elbasanit për t'i garantuar qytetarëve të Elbasanit dhe gjithë qarkut të Elbasanit mundësinë për të votuar të lirë. Asnjë kundërshtar politik I cili ka më shumë se 8 vite në zonat caktuara mund të ketë edhe 16 vite që përsërit çdo 4 vjet të njëjtat gënjeshtra jo vetëm nuk më trëmb, por më motivon për të ndjekur një model të kundërt nga ai që Tauland Balla I ka ofruar gjatyre 8 viteve banorve, 450.000 banorve të qarkut të Elbasanit dhe prej 16 viteve qytetarve të bashkisë Librazhdit dhe Prenjasit. Ajo që unë duat për cilë si mesaj për institucionet në Elbasan, sigurisht që jemi duke mbledhur të dhëna konkrete për përfshirje të drejtuesve të institucioneve vendore në fushat elektorale, jemi duke në cënime qytetarëve nga drejtues të institucioneve shtetërore, si kundër kam një apel për punojës të policisë shtetit dhe institucionet e drejtësisë. Nuk mundet policia e shtetit dhe institucionet e drejtësisë, dhe referohem këtu prokurorisë, të bëhem vegël të partive politike dhe mbi gjitha të jenë vegël e Tauland Ballës. Dhe ky është mesazh I drejt për drejt, nuk ka asë një program që mendohet se nuk përgjohet, edhe kur quhet skaj, që mund të fshe përfshirjen e punojësve të policisë në fushat zgjedhore apo bashkëpunim me krimin e organizuar. Mendoni se po bëhet presion në administratës që dashje pa dashje të bëhet pjesë e fushatës? Për fat të keq, ky është një fenomen I shtrirë në gjithë Shqipërinë. Ju e dini që Partia Demokratike ka depozituar një kallëzim penal në SPAK për kërcënimet që I bëhen punojësve të administratës për të mbledhur vota për partinë socialiste. Ne presim që SPAK të zbatoj ligjin dhe të çojë përpara përgjegjësisë cilin do që kërcënon punojësit e administratës, si kundër kam bindjen e thellë që çdo punojës administrate që është aty për zotësinë e tij dhe që do të vazhdoj të jetë punojës administrate edhe pas ndryshimeve në 25 prill, për shkak se është profesionist dhe është aty për shkak cilësive dhe zotësive të veta, do t'i jap atë që meriton cili do
që i përdor punojës të administratës jo për t'i shërbyer qytetarëve, po për t'i bërë lajke dhe shere taulan të ballës. Çfarë programi keni për rinin shqiptar e cila po largohet në Shqipëri në momentin? Ky është një shqetësim konkret dhe jam vërtet i trishtuar ku takoj shumë pak të rinj në çdo takim që kam qenë në zonat, kryesisht në zonat rurale, dhe përgjigja e vetme që marr është që shumica e të rinjve janë larguar jashtë vendit, madje një pjesë e tyre që vazhdojnë të jenë në fshatrat e qarkut, që vazhdojnë të banojnë në fshatrat e qarkut të Elbasanit, më kam pohuar që janë ende në fshat, vetëm për faktin se janë mbyllur kufit si pasoj e pandemisë. Në të kundër data do të këshin lënë vendin. Prandaj dhe fokusi jonë në programin apo planin e punës që ne kemi pas 25 prillit, do tjetë rinia për t'i mundësuar atyre jo vetëm të qëndrojnë në Shqipëri, të ndërtojnë të ardhmen e tyre në vendin e tyre, por dhe ato njohuri dhe zotësi që kanë përftuar, sidomos të rinë që kanë mbaruar studimet e larta, të kenë mundësi t'i vënë në zbatim në vendin e tyre. Unë kam zhvilluar shumë takime me të rinë, jo më larkë se dje kam zhvilluar një takim me të rinjë që kam baruar infermierin dhe studiojnë gjuhën gjermane me qëllimin e vetëm për t'u larguar nga vëndi dhe i kam bërë apelin tim dhe thirjen time të sinqert edhe vetë si ri që shumir do duhet vazhdojnë të amsojnë gjuhën gjermane, por nuk do duhet largohen nga vëndi, sepse gjithë bashk ne kemi mundësi që pas 25 prillit të bëjmë ndryshimin për të rinjë, të bëjmë ndryshimin për shqiptarët. Faleminderit juve. Lidhur me ankesën e banorëve në fshatin Gjyral për përmbytjen e disa hektar tokë bujësore, BELSH TV ka mundësuar marrjen e një përgjigje zyrtare nga bashkia Cerik. Banorët e fshatit Gjyral ankohen për tokat e tyre të përmbytura si pasojë e mungesës së kanalizimeve. Do të risillim edhe njëherë pamjet e datës 4 shkurt 2021, kur në redaksin tonë vjen një ankesë nga banorët e fshatit Gjyral. Në këtë ankesë ata kishin ngritur problemin e përmbytjeve të disa hektar tokë buqësore, ku sipas tyre ka ardhur si rezultat i mosfunksionimit të kanaleve kulluese. Nisur nga kjo çështje, BELSH TV inspektoi nga afër këtë problematik dhe u njoh më mirë me problemin shumë vjeçar të këtyre banorëve. Shqetësimi jon është që kjo fushë këtu neve s'kemi marrë as i vit prodhojmë fare. Duke ankur sa të kryplaku, ka administratori, halemer, që koshti ato letat që ne ka prurën edhe për taksat e tokës, i ka prurën një dy një zafra, si shdi se ne jemi shëfermer e ne buqër, shatar, ajo loj bime që shefti atje, që u të zhugë. Zhuga i meshë nuk bëhet kur atje ku s'ka ujë, vetëm ka onë mëçali, dhe këto dyja parcele këtu jonë këthyshë mëçale, si knetat e tërbufin kohët. Ja, kjo është, pagu taksa dhe prodhim smari. Këtu a gjithë më shkonja, më shkonja, këtë dynjaja ka dy, qërë. Asi vit marur një prodhim aty. Këto se nuk është bëhet proj. Proj aty shë nuk bëhet fare. Se këta shë nuk marrin shumë benatë, përshomë që të bëj kanali. Këta që bëjnë, marrin e pastrojnë, dhe ngrenë rrugën matan e këteja, edhe proj ka dalur si për arave. E grinë matan e këteja, ngrenë rrugën matan e këteja, dhe thonë kejnë bëj kanali. Po së është kanali? Kanali do të bëjnë në të tokës, jo mi të tokës. Mi të tokës mu të bëjnë kanali vëdicë, jo kanali kulus. Kanali kulus, vetë kanali kulus i duhet tjetë që të kulloj tokës tjetë nën to. Shqesimi janë është se ne kemi 30 vjetë që nuk i mjerëm tokët për shkak të përmbytim, se përmbytim vit për vit. Kjo are që quhet are e shelgut. Janë 7 hektarë që përmbytim vit për vit. Ajo është bërimi i vetëm i të ardhët mje. Kurse vit për vit ne përmbytimi dhe unë kam lanë pa mjelë dhe jam i dëtëruar të iki në kurbet. Përmbytje e tokët shkaktohet nga një kanal që kjo është bërimi ardhët tona. Me qatë është jemine? 30 vjetë pa mjelë tokën. Këtu janë 7 familje. Ne kemi shqesim se s'kemi tardhë në e toka, të toka së ashtu nuk përnohat atje, se s'ka kanales. Kam 6 një toka të jo, njënç, kam nisër edhe grur. Ja, s'kam putëm të bukës jetëm. Sa vite që ndronë e përmbytur toka juaj? Po, ka dhvitë përbit këtë zonat ka që, 30 vjetë ka. Që të bëjmë atë, në zbëjmë në përtesa, shtetit bëjmë dorë. Një ditë pas inspektimit të problemit në datë 5/2/2021, vendosëm që t'i drejtohemi me rrugë zyrtare institucionit përgjegjës për këtë çështje, dhe në këtë rast ishte bashkia Cërik. Në redaksin ton disa ditë më vonë në datë 12/2/2021, na bëri një përgjigje zyrtare me këtë përmbajtje.
Përsa I përket problemit mjafshitësues për banorët në fshatin Gjural, ku rreshtet e dendura kanë përmbytur një pjesë të mirë të tokave buqësore, ju bëjmë dije që sipas drejtorisë së bujqësisë në bashkinë Cërrik, gjatë shirave që kanë rënë në muajt janar dhe shkurt, nga prurit e përrojit të Gjuralës, këto shira ishin mbi kapacitetet dhe dolën nga shtrati I përrojit dhe si rezultat u përmbytën 8 hektar tokë. Me qetësimin e situatës do të merren të gjitha masat për pastrimin e përrojit I cili është mbushur me inerte dhe pastrimin e kanalit të dy parcelave të mbytura.